Rum i dashur në Don Shazefi. Na sot e gatunin Dugaim e vjetra, po Dugaim vetë na thaat se ka gjysë përpara, nuk ka shumë thaat. Në prezencën sot Talilajit, kryetarit, Salilajit, që ka qenë luftëtarapu i tillë gati i pari këtu, e Ramiz Shazem Jakupit, adhëtarit të Shqipnisë etnike, Tisa Nikshit, adhëtarit tjetër të përsekutuar, poetit ton Esat Loshaj, edhe gjirit ton familjar Mujej, edhe Zefi, sot shprejmë nderimet si erdhe në nderove pej Ferizajt në ketë kompleksin Mujej. Ne ndim betën mirë edhe mirë po këthejmë për shërë. Turrit Nera, e falimderit Ali, falimderit Don Shani, falimderit Arsim i Dashtun, falimderit Sali edhe Is, edhe Esat Loshi. Edhe më dëshiroj të ju bashkangjite me ndimive tua dhe të falenderoj për ftesë, edhe në këtu me kryetarin Zoti Lajqin për shumë vjetë që ka qenë këtu, kryetarin e pjede në këtë rrët. Edhe unë ju më dërum jashtë zakonisht të marë frym këto mërkulli të rrugoves. Sepse si që dim, është i mërkulli e veçantë që Perëndia nga lartë u ka dhënë shqiptarëve. U shpesoj të mos jetë kjo e refundi, sepse do të kemi dhe rastet e tjera, të gëzohemi, të përgëzohemi të gjithë se bashku, dhe të gjithë juve që jeni këto, me kaq dashuritë madhe dhe sinqeritet e buzëqeshjen e pranoni, të vazhdoj tradita, sepse Rrugova është një traditë me veti e Kosovës. Falënderit për edhe njëherë, ja do të shkojmë.